Biblioteka kryesore e qytetit Sadik Tafarshiku po vazhdon të jetë objekt i rëndësishëm në kulturën ferizajase, për këtë flet interesimi lezuesve që marrin librat prej aty. Drejtoresha e bibliotekës Teuta Demire ka treguar se numri lezuesve me gjithë interesimin nuk ka pasur rritje, teksa për këtë thot se teknologjia është një nga shkaktarët. To vitet e fundit numri lezuesve varion dhe ndryshon në të shumtën e kohës, dhe ndrejten para pandemis ka qeni numër stabil, që nuk ka ndryshuar shumë prej vitit në vetë. Kurse tash prej pandemis, numër i lexuesve varion për shembull nga 3.000 në vetë, ama për para kemi pas lexues që janë antarësuar dhe në 4.000 lexues në vetë. Kështu që po shpeson që vitit 2024 të jetë një vetë që do të ketë ma shumë frekuentim të lexuesve, dhe ta vizitoj biblioteket më shumë. To e kanë bërt vetën, e kanë larguar sa do pak lexuesin nga libri në mënyrën fizike, po të ndrejtën dështë këtu ka roli edhe bibliotekat në shkolla që janë duke funksionuar, dhe lexuesit po i frekuentojnë më shumë bibliotekat shkollore, mirë po shpreson që dhe biblioteket në qytetit nuk të dalen anash dhe të vizitohet më shumë. Zakonshëm, biblioteka shpesh pranon duracione me ekzemplar të rinj, ndonë se në këtë vit endes kanë pranuar këso dhurata, ato në vitin e kaluar nuk kanë munguar. Ka qenë papages koha pandemis, ku muna i patliruar lexuesin nga pagesa, mirë po tash prape kemi me pages një shumë simbolike, që me të ndrejtën ndoshta nuk ndikon shumë në standardin e lexuesve për të antarësuar në bibliotekë. Vitin 2023 kemi pas, jemi furnizuar me libra dhe tituj të rinj, dhe ta shpresojmë se me hapin e kozu të pasurohet dhe fondi librave në këtë vit. Sa po kemi filluar vitin dhe shpresojmë që ky vit do të jetë një vit që do të begatohet edhe më shumë dhe do të pasurohet fondi librari bibliotekës. Në këtë bibliotekë interesim ka edhe për frekuentim të salës së leximit.